i zoti shpisa i ngrej dollinave i thot, mirë të shkelt kama e mirë të fol goja. Sa kofsh ernafsh, ti që irdhen, ke dit lumen, ke dit gzume, me jeshu këtë ven e këtë kuven. Musafiri në shaj respekti për të zotin e shpisa i ngrej dollinave i thot, armiku kësaj shpije kost për të ditit zi. Me një kasoll me kosht, si mërana si jashtë, e këto fjoli kopshin, si balta gardit, si larushku dushkut e si samari mushkut, si vena bardakut, si mjolti mustakut, i boft mirë somokut e i rritera zotit konokut. Kështu e nisim kronikën me një përshëndetje anekdotike të malësisë madhe. Ky është Muzaffer Osmani, merakli i madhi anekdotave të cilat i grumbulloj në një libër. Tani sa i përket pyetjes suaj për këtë libër, ky libër është me anekdota, është botuar në vitin 2019 dhe tani është ribotuar për herë të katërt. Domethënë rreth 4 vite është ribotuar 4 herë. Fal pëlqimit të madh të dashamirëve të trashëgimisë gojore në përgjithësi, në veçantë të anekdotës, ky libër e ka kërkuar, domethënë lezuesit e kanë kërkuar dhe është ribotuar për herë të katërt. Në këtë libër janë përfshirë 300 anekdota, janë të mbledhura nga të gjitha trevat shqiptare, pa diskutim se vend të rëndësishëm ose më shumë kanë nga vendi prej Gavi, nga fshati Ravis ku jemi edhe tani, dhe pjesa tjetër është prej vendeve të ndryshme, mbarësisht prej tregimtarëve të cilët mi kanë ofruar këto anekdota. Janë 45 tregimtarë të cilët do t'i falenderoj sepse kanë një kontribut të jashtëzakonshëm në këtë libër. Ashtu si që është, unë janë bashkë hisenik me mu, dhe dy recenzentën, profesor doktor Fajk Shkoder dhe profesor doktor Emin Kaboshi. Pa diskutim se janë edhe disa vlerësues të këti libri, si që është profesor Salih Zogjoni, profesor doktor Nusrat Lona, Milaim Bezini, kont autor, e të tjerë. Këto anekdota i kapin të gjitha temat dhe pa diskutim se i kapin edhe të gjitha profesionet, dhe më thonë, i kam si target këto dukurit negative dhe nuk kom lënë, dhe më thonë, pa i nga smu të gjitha profesionet aty ku kom po se mund të jep, dhe më thonë, efektin e vetë për mes porosive që i kanë këto anekdota. A i mori pjesë në festivalet të shumëta, duke të reguar gjithë një vetëm anekdota, por ajo që bie në syja në vesh është edhe kolegu i ti, të cilin kohë më parë e kemi sjellë si lautisin e vetëm në këtë zonë, Nazmi Hajdari. E para që ndru venin, e ndrujmë na edhe diskursin, sepse ka thona i plakri shumë mirë, si që është veni, është të bëha dhe ku veni. Unë me dhe Nazmi funksionoj mirë, në zakonisht mirë, në shumë rase si një dy trupa në një mendje. E kemi bo një kombinim të jashtë zakonisht me lahutë dhe me anekdota. Kryesisht, domethënë, kemi marrë pjesë nëpër festivale të ndryshme në të gjitha trevat shqiptare, Kosovë, Shqipëri, Malzi e Gjetiu. Marrëm pjesë speciale nëpër emisione të ndryshme, po i përkohën e fundit, domethënë, marrëm pjesë edhe nëpër aktivitete kulturore dhe nëpër ahengje. Unë kam pjesën time me anekdotë, kurse Dejan Azmi e ka me lahut. Kryesisht, ne po veprojmë ashtu siç po e kërkojnë, domethënë, ndëgjuesit. Ju pëlqen shumë kur gjatë kohës që deklamoj unë anekdota ose tregoj me një ndëgju tingujt e bukur të lahutës. Për shembull, gjatë kohës sa unë tregoj anekdota, dhe e Nazmi bjen lahutës dhe bëhet një kombinim shumë i mirë për veshin e ndëgjusit. Për shembull, një anekdot me lahut që shkon, profesor Anton Qeta shkon në Drenicë me marrë material. Mirë pa aty, ku shkon ke në katon, të ai plakë që kishë me shkue, nuk e di ke emrin. Nalët për e shenë një plak aty që për i rrëmë lëp, i thot o është, a bo me të vetë vëdishka? Sa e po ai profesor Antone një ofti? Tha, bon tha me të kalzu e tha po me një kushta. Far kushti, tha më ma shku një meselë të edhe. Po jo i thot profesor Antone, se së më ta shku meselë në për e dit ato, a ko konatacion anekdotik? Po mërë thot, me relopsin shkru, nuk o shpi pa një thi, dikun i por, dikun i zi, s'ka ma hall pa një budol, dikun ma shpesh, dikun ma rall, nuk o kato, pa një horon, dikun ma pak, dikun ma shumë. Thot edhe nuk o fis, pa një pis. Jam e t'lene, jam e t'lene. Libri i stërmbushur me tregime të shkurta, me ngjarje tërheqëse dhe për të qeshur, është i gatshëm për lexuesit e rinj.